Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve në radiotelevizionin publik të Kosovës. Krahas kërkesës për zgjedhje të reja në katër komunat veriore të vendit, institucioneve të Kosovës nga ndërkombëtarët po kërkohet edhe tërheqja e njësisë speciale të policisë nga objektet komunale si mekanizëm për shtensionim të situatës. Për këtë, kryeministri Albin Kurti ka thënë se mund të reduktoj pranim policore vetëm pasi të hiqen grupet e dhënshme, të cilat sipas tij janë të dirigjuara nga Beogradi. Në një intervistë për radion britanike BBC, Kurti foli edhe për mundësinë e zgjedhjeve të reja në veri, duke vënë theksin fillimisht te vendosja e sundimit të ligjit atje. Zhvillimet e javëve të fundit në veriun e Kosovës kanë gjallur reagime ndërkombëtare të cilat mes tjerash u kërkojnë institucioneve largimin e pranisë së njësive speciale policore nga objektet komunale dhe krijimin e kushteve për zgjedhjet të reja në katër komunat veriore. Ndaj këtyre kërkesave, është përgjigjur kryeministri i vendit Albin Kurti në një intervistë për radion britanike BBC. Mes tjerash Kurti thekson se para se të reduktohet prania policore në veri, duhet të hiqen grupet e dhunshme të cilat sipas tij janë të dirigjuara nga Beogradi. Në këto tri komuna, Leposavić, Zubin Potok dhe Zveçani kemi tri ndërtesa komunale që janë publike dhe zyrtare, dhe nëse jo kryetaret, kush do duhet të ishte në to? Nëse këto ndërtesa nuk janë për kryetaret në shërbim, të kujt do duhet të ishin? Kryetaret janë në zyrat e tyre, dhe kështu duhet të jetë. Ato ndërtesa janë asetet të Republikës së Kosovës. Atje ka struktura paralele të Serbisë, por ato janë struktura ilegale të dirigjuara nga Beogradi, të cilat duan ta destabilizojnë vendin ton me idenë e Beogradit për krijimin e botës sërbe, ku etnonacionalizmi territorial është doktrina kryesore. Ne kundështojmë këtë sepse ne duam një republikë demokratike. Në këto ndërtesa, ne mund të reduktojmë pranim policore, por së pari, grupet e dhunshme të cilat atakuan policinë tonë, Këforin dhe gazetarët duhet të kthehen në Serbi, ose të shkojnë në Burg. Për më tepër në këtë intervistë, kryeministri Kurti e ka quajtur autokrat presidentin sërb Aleksandar Vučić, i cili sipas tij nuk i lejon sërbet e Kosovës të kenë më shumë se një parti, andaj në këtë drejtim, Kurti thotë se nuk bën kompromis me Republikën Demokratike të Kosovës dhe se është i gatshëm të dëgjoj propozimet për zgjedhje për pasi të vendoset sundimi i ligjit. Në 9 tor të vitit të kaluar, 4 kryetarët e komunave të veriut në mënyrë të përbashkët dhanë dorëheqje në mënyrë që të bëjnë sistemin ton jo funksional. Por afërsisht edhe 500 policë dhanë dorëheqje gjithashtu. Policët janë zëvendësuar. Unë e pranoj se kemi legitimitet të dobët për kryetarët të votuar për shkak të pjesëmarrjes së ulët, por të tjerët nuk kanë fare legitimitet. Në Republikën e Kosovës, fuqia rrjedh vetëm përmes zgjedhjeve. Jam i gatshëm të dëgjoj propozimet për zgjedhje të reja pasi të vendosim sundimin e ligjit. Teksa është pyetur për qëndrimet e partnerëve ndërkombëtar të Kosovës dhe zhgënimin e tyre me zhvillimet në veri, Kurti thotë se partneriteti ndërkombëtar me SBA-n, BE-n dhe Britaninë e Madhe është i padiskutueshëm. Por sipas tij, qeveria e Kosovës nuk dorëzon Republikën tek milicia fashiste e cila mbështetet nga autokrati në Beograd, i cili ishte pjesë e propagandës së Miloševićit. Për BBC-n ka folur edhe i dërguari amerikan për Ballkanin, perëndimor Gabriel Escobar. Ai tha se përshkallëzimi i tensioneve në veri të Kosovës ka qenë i shmangshëm. Sipas tij, përpjekjet e faktorit ndërkombëtar për të koordinuar me qeverinë e Kosovës kanë hasur në rezistencë. Escobar ka përsëritur se duhet të thyhet cikli i dhunës dhe se të dyja palët, si Kosova ashtu edhe Serbia, kanë përgjegjësi për të vepruar në atë drejtim. I pyetur se çfarë kërkon aktualisht SBA-ja nga Kurti, i dërguari amerikan tha se kryeministri të Kosovës i është dhënë porosi që t'i tërheqë kryetarët nga ndërtesat komunale, t'i largoj zyrtarët policor nga ndërtesat dhe që më pas me urgjencë të nisin diskutimit për formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Këto porosi Escobar pritet t'i sjellë edhe në Prishtinë ku bashkë me të dërguarin evropian për Ballkanin Miroslav Lajçak, nesër dhe pas nesër do ta vizitojnë Kosovën dhe Serbinë.
Ndërsa në aspektin e sigurisë për situatën në veri të Kosovës, sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg ka biseduar me presidentin turk Recep Tayyip Erdogan në marginat të ceremonisë inaugurimit të presidentit turk në Ankara. Shefi Aleancës Veri Atlantike, Jens Stoltenberg, ka bërthirje sërish që Kosova dhe Serbia të ndërmarin hapa konkret për të depërshkallëzuar situatën, duke ftuar palët të përmbahen nga sjelljet e mëtejshme, si shta ai të papërgjegjshme. Dënoj fuqishëm sulmet e paprovokuara kundër paqëruajtësve të NATO-s në Kosovë. KFOR-i do të ndërmarë të gjitha veprimet e nevojshme për të ruajtur një mjedis të sigurt për të gjithë qytetarët në Kosovë dhe do të vazhdoj të veproj në mënyrë të paanshme në përputhje me mandatin që ka. Si Prishtina, ashtu edhe Beogradi duhet të ndërmarin hapa konkret për të depërshkallëzuar situatën dhe të përmbahen nga sjelljet e mëtejshme të papërgjegjshme. Stoltenberg informoi se bloku i sigurisë do të vendosë 700 trupa nga rezervat operacionale të NATO-s dhe se Turqia do të mbikëqyrë këtë proces. Këto deklarime Stoltenberg i bëri nga Turqia, ku mori pjesë në ceremoninë e inaugurimit të presidentit turk Recep Tayyip Erdogan. Në këtë ceremoni që mori pjesë dhe presidentja e Kosovës Vjosa Osmani dhe kjo e fundit ka takuar shefin e NATO-s Stoltenberg. Osmani në rrjetet sociale tha se në takimet me lider të tjere miq të Kosovës kanë folur specifikisht për rëndësinë e bashkëpunimit në çështjet e sigurisë. Kërkesës NATO-s për trupa shtesë si është përgjigjur tashmë Turqia, prej nga sot janë nisur trupa për të bashkuar me forcën paqëruajtëse të aleancës KFOR pas trazirave në veri të vendit. Ministria Turke e Mbrojtjes ka njoftuar se batalioni komando i brigadës 65 të këmpësorisë mekanizuar të stacionuar në Luleburgaz filloi dislokimin e tyre në Kosovë. Teksa po kërkohet tërheqja e kryetarëve nga objektet komunale, kryeministri Albin Kurti sot përmes rrjeteve sociale ka falendëruar Lulzim Hetemin për qëndrimin në objektin komunal. Sipas Kurtit, Hetemi për çdo ditë i merr mesatarisht nga 10 kërkesa të ndryshme prej shumë anëve që të dalë prej zyrës së tij. E falenderoj kryetarin Lulzim nga zemra për qëndresën e tij shembullore për Republikën e Kosovës dhe rend e leq, ka shkruar kryeministri Kurti në Facebook. Në këtë situatë ende nuk dihet nëse Lulzim Hetemi, por edhe tre kryetarët të tjerë të zgjedhur të komunave veriore do të japin dorëheqje nëse kjo do të kërkohet si mekanizëm për t'u hapur mundësi zgjedhjeve të reja atje. Megjithatë, dorëheqja e tyre nga njohës të çështjeve juridike po shihet si forma më e lehtë në rast se arrihet pajtim që katër komunat e veriut të shkojnë sërish në zgjedhje. Mbajtja zgjedhjeve në veri tashmë është pranuar si opsion pas kërkesës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian si formë për shtensionimin e situatës në Mitrovicë të Veriut, Leposaviç, Zubin Potok dhe Zveçan. Projekti në Serbisë madhe është. Por korniza ligjore lejon vetëm dy mundësi për një proces të tillë. Procedura më lehtë dhe më thjeshtë do të ishte që në përputhje me ligj kuptohet që kryetarët e tanishëm që janë legal atje dhe legjitim të japin dorëheqje, të tërhiqen pra, ose të shkarkohen nga asambletë përkatës. Varianti i dytë është që ose ata nuk dëshirojnë, me që kemi rast që ata nuk po dëshirojnë, të dy komunave kanë deklaruar që nuk do të dëshironin të japin dorëheqje, atëherë ekziston një procedurë më komplikuar, por e ligjshme, që 20% e trupit elektoral të asaj pjesë të atyre komunave të deklarohen përmes një peticioni se dëshirojnë që të ketë zgjedhje. Kjo varet shumë nga dakordimi në kuadër të dialogut, proceduralisht me qenë se opcioni i dytë merr shumë kohë, pra merr të paktën disa muaj kohë për të kompletuar, për shkak se nevojitet një proces, pastaj derisa të numërohen, të shpallet procesi tjetër. Besoj që në presion të kohës mund kemi opcionin e parë të dorëheqjeve të kryetarëve si rezultat i marrëveshjes politike, ndonë se duhet të theksuar që aktualisht nuk ka asnjë mandat që mund t'i detyrojë kryetarët të japin dorëheqje. Zgjedhjet në katër komunat në veri të vendit janë mbajtur me 23 prill. Këto zgjedhje u bojkotuan nga komuniteti serb që jeton atje.
E vazhdojmë edicionin me informacione të tjera. Tash e 10 vjet, komuniteti serb që jeton në Kosovë ka kanal të informimit në gjuhën serbe në kuadër të mediumit publik të vendit RTK. Në 10 vjetorin e themelimit, drejtues të RTK-s theksuan se RTK2 po e përmbush misionin e tij në mënyrë profesionale. 10 vjet më parë, skemes mediale të Kosovës i ushtua edhe një kanal. Në kuadër të radio-televizionit të Kosovës, filloi punën kanali në gjuhën serbe RTK2, i cili u bë dritare informimi për komunitetin serb që jeton në Kosovë. 10 vjet pas hapjes, drejtori i përgjithshëm i RTK-s, Shkumbin Ahmet Xhekaj, tha se RTK2 po e përmbush misionin e tij në mënyrë profesionale, teksa foli edhe për reforma që ka nisë në RTK. Përderisa sot RTK2 pra ka 10 vjetorin e themelimit, mendoj që është një nga të arriturat më të mëdha në aspektin integrimit. Jo vetëm kaq, ne nuk po flasim vetëm për integrim politik le të themi, por po flasim për informim të drejtë të paqshëm për të gjithë qytetarët serb që jetojnë në Kosovë. RTK2 ka një strukturë organizative e cila nuk përkon plotësisht me gjithë ato që kërkohen. Prandaj edhe RTK2 do të jetë pjesë e reformës përgjithshme që ka nisur në RTK. Dhjetë vjetori i RTK2 është një datë shumë e rëndësishme për televizionin e Kosovës. Që 10 vjet jemi duke e zbatuar misionin ton që të informojmë publikun. Mendoj që në mënyrë profesionale kemi arritur dhe kështu do të vazhdojmë edhe në të ardhmen. Në vizit ishte shefi misionit të OSBE-s në Kosovë. Më ka bërë shumë përshtypje nga ajo që kam parë në RTK2 me programin dhe punën e gazetarëve shumë profesionist. Prandaj, mendoj se ja vlen të festohet 10 vjetori RTK2. Është diçka që ne, misioni SBE-s, jemi shumë të kënaqur ta festojmë me RTK-n, sepse kjo është mënyra me të cilin RTK-ja u drejtohet të gjitha komuniteteve, jo vetëm në gjuhën shqipe dhe serbe, por edhe pra të që të gjithë të kenë informacione të sakta. Të pranishëm në rastin e 10 vjetorit të kanalit RTK2, ishin edhe dy nga antaret e bordit të radio-televizionit të Kosovës, Shukrije Rama si dhe Safet Kabashaj. Kanali i dytë i RTK-s në gjuhën serbe ka afër 100 punëtor, ndërsa transmeton programe dhe emisione të ndryshme. Edhe kryeministri i Kosovës, Albin Kurti, ka uruar RTK2 për përvjetorin e 10 të hapjes. A i tha se me vjen shumë mirë që RTK2 njofton qytetarët e Kosovës, jam i kënaqur me punën dhe kontributin tuaj, u shpreh kryeministri Albin Kurti. Autoritetet ukrainase thonë se dy raketat e lëshuara nga forcat ruse goditën një fushë ajrore në Ukrainën qendrore, ndërsa katër të tjera u rrëzuan nga mbrojtja ajrore ukrainase. Një sulm ajror goditi një lagje banimi në qytetin qendror të Ukrainës Dnipro, duke vrarë një vajzë 2-vjeçare dhe duke plagosur 22 të tjerë. Kremlini ka thënë se çdo furnizim me raketa me rreze të gjatë veprimi për Kievin nga Franca dhe Gjermania do të çonte në një raund të mëtejshëm tensioni spiral në konfliktin në Ukrainë. Britania muajin e kaluar u bë vend i parë që furnizoi Ukrainën me raketa me rreze të gjatë. Ukraina i ka kërkuar Gjermanisë raketa Taurus, të cilat kanë një rreze veprimi prej 500 kilometra, ndërsa presidenti Emmanuel Macron ka thënë se Franca do t'i japë Ukrainas raketa me rreze veprimi që e lejojnë atë të kryej kundër ofenzivën e saj të shumëpritur. Ndërko, prezidenti Ukrainas Volodymyr Zelenski tha se lufta e Rusis ka vrarë të paktën 500 fëmijë Ukrainas, që kur filloi më shumë se 15 muaj më parë. Zelenski publikoi numrin të dielën disa orë pasi punonjësit e shpëtimit gjetën trupin e një vajze 2-vjeçare që vdiq në një nga sulmet e fundit ruse. E sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg së fundmi tha se përfaqësuesit nga Turqia dhe Suedia do të takohen brenda një jave në përpjekje për të kapërcyer mosmarrveshjet e tyre rreth antarësimit të vendit nordik në aleancën ushtarake. NATO dëshiron ta sjellë Suedinë në aleancë deri në kohën kur liderët aleatë të takohen në Lituani më 11-12 korrik. Turqia dhe Hungaria ende nuk e kanë miratuar protokollin e antarësimit të saj. Me këtë përmbledhje të shkurtër nga lufta në Ukrainë, shikues të nderuar, ne përfundojmë këtë edicion të orës 22, në orën 23 do të takohemi sërish. Mirupafshim.